Pas akuzave të opozitës për tentativa të manipulimit të listave të zgjedhësve, ka reaguar edhe ambasadori amerikane Yuri Kim. Diplomati amerikane konfirmon se është takuar me ministrin e brendshëm Sander Leshaj. Ambasadorja bën të ditur se kanë diskutuar për bashkëpunimin mes dy vendeve dhe për regjistrimin e votuesve. Sot patëm një diskutim shumë të mirë me ministrin e brendshëm Sander Leshajn, mbi bashkëpunimin e fort mes Shqipërisë dhe SBA-s për siguri dhe zbatimin e ligjit. Diskutuam gjithashtu përgatitjet për zgjedhjet përfshirë zbatimin e projektit për identifikimin biometrik, siç është rënë dakord në marrëveshjen e 5 qershorit, sqaroi ambasadorja Yuri Kim.